Është si metodë e parë gjithmonë të moshat mbi 40 vjet do të shkojnë me mamografi. Apo. E para është mamografia, e dyta është ultrazani. Gjithmonë se mamografia moshat e mbi 40 vjet plotësohen. Këto nën vazhdoj me ultrazan, pastaj shkojnë me mamografi. Është e domosdoshme mamografia për shkak të multifokalitetit. Se mund me pas nganjëherë është një masë solide, po mund me pas fokuse tjera që nuk i detektojnë ultrazani, si janë shumë të vogla, edhe janë me mamografi të detektueshme si kalcifikate, dhe atëherë është e nevojshme të bëhet mamografia. Në këtë rast bëhet vetëm gjiri që është i dyshim. I dyshim, po. Në ndërkohë, edhe biopsit në shumicën e rasteve janë përmes radiologjisë. Po, metoda e fundit, pas mamografisë, ultrazani, ekzaminimi klinik, është e para që pas kontrolës që ka bo, dhe më thëmë pacienti janë kohë që ka palpu diçka, mas një është ekzaminimi klinik që mjeku mundet me pas për mjekut familjar, por bëhet edhe për mjekut ekzaminues, pastaj bëhet ultrazani ose mamografia varet për moshës, shkohet me metoda që janë domosdoshme që vinë pas mamografisë ose ultrazani ose është e nevojshme, dhe fundit si metodë për me vendosë një diagnozë sakt është edhe biopsit. Biopsit janë, kemi të ndryshme, dhe më thoni kemë biopsit me core needle biopsy, me gjilpon, që bëhet me erën cilindrat edhe dërgon. Është edhe biopsia e lokalizimit me tel që veç e ceka që bëjmë bashkëpunim me kirurgun dhe me radiologu e markon kalcifikatët se një lezjan shumë të vogël që ekziston, edhe pastaj ekstirpohet dhe dërgohet për analizë histopatologjike.